flasim për emocionet sportive me cilën u përballëm gjatë ditës së djeshme dhe pse me një rezultat 0-0 ndaj Ishujve Faroe. Tashmë ne kemi patur një fest të djeshme në Air Albania, po kanë sfikatur deklaratat që janë dhënë nga trajneri i kombëtarës tonë apo dhe prononcimet e futbollistëve. Po sigurisht ka patur edhe kritika për atë se çfarë organizimi ka patur Federata Shqiptare e Futbollit gjatë ditës së djeshme në atë fest të madhe të paktën për tifozërinë shqiptare. Do zhvilloj një bisedë me specialistin e futbollit Pano Xhixho. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Faleminderit që na bashkoni sot dhe besoj do të kemi një opinion të qartë për atë se çfarë ndodhi gjatë ditës së djeshme. Gjithë kishim pritshmëritë për rezultat tjetër, megjithatë kualifikohemi edhe pse 0-0. Çfarë ndodhi dje? Është shumë e vërtetë ajo që thoni, të gjithë prisnin një fitore të lehtë për fajsuesit shqiptarë ditën e Ishujve Faroe. Por nuk ndodhi kështu dhe mendimi im personal është që më mirë që në ndodhi para Evropianit, sepse kjo ishte një ndeshje, po themi ndeshje e fundit zyrtare, para se të luajmë një konvencion shumë të rëndësishëm, si që është Kampionati Evropian i Futbollit. Dhe leksioni që të jep ndeshja me Faroe është një leksion që ne duhet të mbajmë e mënd gjatë dhe të mbajmë e mënd për në qeshtor, kur atëherë kur na duhet vërtet të luajmë futboll me të mëdhenj, sepse nuk do jetë as pak e lehtë. Patjetër, ne e dimë të gjithë që psikologjia e një sportisti, psikologjia e një ekipi në momentin që ka arritur objektivin e vet, nuk është ajo maksimalja, pra që ti të kesh motivimin maksimal për një ndeshje që do duhet me patjetër. Po çfarë ndodhi Pano, se disa thanë që ishim të lodhur. Nuk e di nëse e mon ose jo zërzi skuadrën që kishim përballë. Formula ndoshta e trajnerit, çfarë ndodhi gjatë apo u bëm kështu ishim shkuam të sigurt si ai udhtimi që e dim që patjetër që është një nënvlerësim. Jo më kot un thjesht të kujtoj ndeshjen e ekipit tonë kombëtar në Ishujt Faroe, atëherë kur ne na duhej patjetër të fitonin, që edhe pse kaluam të parët në avantazh, po luani më mirë, Ishujt Faroe na barazua dhe ekipi kombëtar ka fituar 3-1, pra në një transfer të vështirë. Ndërkohë që dje patjetër që impenjimi ka të bëjë shumë në futboll ose në çdo sport, impenjimi dhe motivimi, dhe në momentin që ekipi e di dhe lojtarë në ndërgjegjen e vetë, di që e ka arrit objektivin, ka shkuar në Evropian, pa tjetër një loj nënvetësimi ka, sepse a i e di shumë mirë që objektivi ishtë arrit dhe tani po luan thjesht për një ndesh që prestigi para të fosve të vetë, pa tjetër që në këtë mes Silvinho ka qenë më seriozi. Ju kujtoj që një dit para ndeshjes unë e kam takuar personalisht për, edhe për shkak të festimeve që do bëheshin në stadium, dhe duke qenë se ishte një takim me gjithë kapitenët e ekipit kombëtar, sepse janë disa kapitenë, ishte Gjimshiri, ishte Cikallesh, ishte Berisha, ishte Hysaj, pra të katër kapitenët ishin që duhet të menin vesh të çfarë ndodhte se pas ndeshjes ose para ndeshjes. Ndërkohë që Silvinho i pranishtëm në këtë takim, tha që unë kam një ndeshje për të luajtur. Ati janë 22.000 njerëz në stadium që duhet i kënaqi dhe kjo është, po themi, motivimi im absolut. Pra, në qovë se lojtarët, këto që po thoni për punë feste, i kalojnë mbrapa ndeshjes, mbrapa 90 minutëshit, për mua është okej, okay, po para 90 minutëshit nuk ka absolutit, pra për të treguar një lojë seriositeti që ka Silvinho. Por, ne dim që edhe në Moldavi, nuk është se ishte një ndeshjet më të mira të Shqipërisë, por, momentin që Shqipëria shënoi gol dhe në ndërgjegjen e një lojtari thotë që unë jam afër ëndrrës së madhe, patjetër që ka një lloj sepi, një lloj po themi frike, tërheqje në mbrojtje, gjë që s'e kemi bërë asnjëherë këto përfaqësuese, dhe edhe dje kanë përshtypjen që sidomos gjysmëorën e fundit nuk ishte kaluar në aventurë vetëm për shkak të kësaj që mos psonim gol, mos prishej gjithçka. E ku dihun se çfarë, megjithatë, duke parë në fakt, duke parë sot vazot se si ndaheshin ose që vjen ndar para vazot e Europianit, e keqe për ta thënë kështu, por më mirë ndoshta të kishim humbur dje dhe të kishim kaluar në vendin e dytë, sepse na do na binte një vazo më e thjeshtë. Por ne për të parë kjo është
Kjo është një llogari shumë me detaje, por ne për herë të parë kemi arritur një rezultat historik, kemi thyer çdo rekord, kemi dalë të parat në një grup kualifikues. Nuk kemi pësuar qoftë edhe një gol në ndeshjet e luajtura në Shqipëri. Po gjithë atë, pano, a do të shërbej si një mësim ajo se çfarë ndodhi dje? Nuk them këtu vetëm për trajnerin, po them edhe për futbolistët. Se sigurisht patëm edhe për shumë rasti Dakut që ishte një moment i art paktën si u cilësua dhe që nuk i arriti parë se ky futbolli që është i shansi, po tani ne analizojmë gjitha këto. Shiko, kjo është e vërtet. Neve e dim shumë mirë që ka disa lojtarë që luajnë, që kanë qenë të prerë, kanë qenë titullar, ka dhe disa që kanë qenë në stonjë, ose në pankin. Dhe lojtarë të cilët janë me shumë minuta në klubet e tyre, janë shumë të mirë, kujtoj rastin e Uzunit, të Dakut, pra janë disa lojtarë, Balliu, pra lojtarë Uzuni po luan titullar në Primera Division, pra në kampionatin më të mirë të Spanjës. Balliu po ashtu, pra janë lojtarë që me klubet e tyre po luajnë shumë mirë, por në kombëtare, edhe për shkak të zgjedhjeve të trajnerit, edhe për shkak sepse të tjerë kanë ecur shumë më mirë se ta, ata kanë pasur shumë pak minuta. Kjo ishte një ndeshje që ata duhet të tregonin veten që ishin më mirë se ata që i kanë zvendësuar këtë ndeshje. Gjë që nuk e treguan, ndoshta ishte specifika e ndeshjes, pra ata mund të kishin në impenjimin maksimal sepse Daku do të zëzinte vendin e Cigalleshit, Balliu të Hysaj, ose Bare të Ramadanit, por ose Uzuni pastaj në Sulm, por në vend të Seferit. Por ishte edhe ndeshje e tillë që nuk ishte impenjimi maksimal. Dhe nuk ishte ata dhanë diçka më shumë se sa lojtarët që kanë luajtur deri tani. Pra ky është një mësim, jo vetëm për trajnerin, për ekipin, pra këtë rënje e motivimit në ndeshje të caktuara, sepse futbolli duhet të jetë të njëjtin impenjim maksimal edhe kur luan me skuadra të nivelit të ulët. Ju kujtoj pak ditë më parë Franca mund 14-0 Gibraltarin dhe të shikosh fjalimin e Deschamps në dhomat e zhveshjes pas pjesë së parë që ishin edhe ajo ishte mbyllur me golat, tregon seriozitetin e një trajneri, seriozitetin e një ekipi, të një pune që duhet bërë në grup, pra çdo kundërshtar, qoftë edhe ndeshje miqësore, duhet të vlerësuar maksimalisht. Ky ishte një mësim shumë i mirë për ne dhe shqyrën që na erdhi, po themi në një ndeshje që pa nuk është e vlerë shumë. Pa dëme, pa pasoja. Pa dëme. Po, se është vetëm një mesazh për zënë më. Pa dëme, leksion si për trajnerin, edhe për lojtarët që kishin pak minuta. Ishte leksioni mirë. Tani, çfarë na pret në këtë rrugëtimin tonë? Kush është frika më e madhe që ne duhet kemi tani në këtë fazë tjetër? Se unë po e cilësoj si një kapitull tjetër. Mbyllëm këtë fazë me të mirat kryesisht dhe me ato gabimet e djeshme dhe atë mësimin pa dëme. Po tani nuk mbaron këtu rrugëtimi dhe s'është mirë që të gjithë kënaqemi me kaq. E vërtet. Tani u mbyll një kapitull, u mbyll një herë në mënyrën më të mirë të mundshme. Pra, absolutisht nuk ishte dhe shqiptari më optimist të mendonte që Shqipëria mund të dilte në vendin e parë në grupin kualifikues ndonjëherë në histori. Sepse siç e dim, grupet kualifikuese të Evropës janë shumë të vështira për të zënë vendin e parë. Jo më kot ne kemi përpara ekipe si Çekia, si Polonia që janë në ranglistën e FIFA-s, njëra është e 31-a është Polonia, e 41-a është Çekia, ne jemi të 59. Dhe vlerat e skuadrave të tyre nuk krahasohen me ekipin tonë. Por ja që ne, duke bërë bashkë shumë faktor, ja dolëm të dilim në vend të parë. Por ky kapitull duhet të mbyllim. Ju kujtoj që ne të flasim dhe analizojmë ndeshje pas ndeshje, por tani ne duhet të analizojmë të gjithë kualifikuesit sepse tashmë është mbyllur. Dhe nuk mund të analizojmë tek ndeshje, por marrim atë që duhet të marrim nga këto kualifikuese, gjën pozitive. Shqipëria është në vend të parë me datën 2 dhjetor të hidhet shorti për grupet e evropianë, jemi në vazon e dytë, kemi shumë mundësi të kapim si nga vazon e parë, si nga vazon e tretë, ekipe shumë të forta, sepse kujtoj në vazon e tretë ka ekipe si Italia, si Kroacia, që janë ekipe... Imagino se çfarë kategorie imagjinoni që kjo është vazon e tretë, pa vazon e parë pastaj janë
Franța janë, Portugalia janë ekipe akoma kampione. Më të forta ose po kampione dhe ato që kanë ndodhur mirë kohët e fundit. Prandaj do jetë një grup patjetër shumë i vështirë. Ne shqiptarët e kemi zakon, kur fitojmë euforinë e kemi që do dalim kampion Evrope, kur humbasim themi që ne jemi shumë të dobët, kot futurojmë. Kur humbasim, humbasim, po të paktën të mos turpërohemi. Ndoshta nuk jemi në atë nivel, po surpriza dhe duke parë se çfarë kemi përballë, nuk përjashtohet. Unë nuk dua të jem pano kështu pesimiste, madje edhe pse jam amator e futbollit, me zemër jam me ta, po them drejtën kur më thua këto skuadrat, them dhe qa pam dia ai sa unë arrita të shikoja, të paktën edhe nëse humbim, të humbim me një lloj digniteti. Rezikojmë për shumë një grup Gjermani, Itali, Shqipëri. E këpëton të qa më të prasim? Edhe pse amatore? Me gjitha të unë jam shumë besim plot, që si do mos ku luaj me skuadrat e mëdha, ne bëj figurat të mirë. Në më dhenë, kujtoj gjithë një ndeshjet me Gjermanin, asnjëherë nuk kam përfunduar me golat, dhe për kundrazi, Gjermania ka dërsitu shumë që të fitoj me Shqipërin. Pastaj me Italinë e dimë të gjithë që është një ndeshje e veçantë, ndeshje e vetme zyrtare i kemi bërë në kohën e Panuçit, mos gaboj, i edhe të Debiazit, por që unë mendoj që kemi një skuadër të mirë dhe duhet të besojmë të Kemi pra futbolistë të cilët kanë një background dhe kanë një karrierë edhe me ekipe të rëndësishme. Kështu që kjo na bën që realisht të jemi pra dinjitoz dhe ndoshta me dashje të harrojmë atë performancën e dieshme. Tani kam vështirë që është harruar me kohë sepse evropianët do jetë komplet. E si kujtohet pano kur kemi në një nga këto skuadrat edhe pastaj bashkë ne jemi duke analizuar, po shikoj se në filan ndeshje dham sinjalet që megjithatë kjo është çështje skenari. Të pyes dhe për diçka tjetër që në fakt unë e lexova, por që do të pyes në mënyrë të drejtë për drejtë. Çfarë ishte kjo dështimi festës nga Federata Shqiptare e Futbollit që u larguan, organizimi pash që ishte si skandaloz, mund të jetë çështje interpretimi titujsh, po ti si e ke parë si specialist dhe çfarë prisje pas kësaj? Se mund të jetë një dështim i FSHF-s, mund të jetë edhe një le të them pak naisi që kanë tifozët për shembull, sepse pristin tjetër gjë, nuk di çfarë ndodhi dje. Se unë mora me këto ngjarjet e përgjimeve, u mora me këto ngjarjet e tjera se ishin disa emra që dolën e pata prioritet tjetër. Po çfarë ndodhi? Është të gjithmonë ajo historia që në gazetarët e dim shumë mirë, gota gjysëm plot dhe gota gjysëm bosh, dhe këtonë kur varet ku ngelesh. Me gjitha të unë nuk absolutisht nuk e quaj një dështim festën, por si prak ndeshin, unë jam i bindur që të gjitha ta që ka gjenë stadium, koreografin para ndeshjes, flamurin, gjigant, që si shte parë do njerë në Albania, është parë në me një ndeshje me Ukrajinë në qymastaf në vjetër, por në Erlbenia një koreografi e tillë që morën pjesë si tribuna Kashi, si tribuna VIP, nuk ishte parë ndonjëherë dhe ishte diçka spektakolare. Fillimi i asaj ndeshje me një dekor të tillë. Po patjetër që dinim që pas ndeshjes nuk do ishte kaq e thjeshtë, sepse është një ndeshje. Shiko, festa në futboll lidhet shumë me rezultatin sportiv të ndeshjes. Pra, do flisnim, po pa tjetër, në qofë se neve do kishim fituar dje, si që ishte një fest pas ndeshjes me çekin që lindi natyrshëm, sepse fituam me golat. Po, me FSHF, pa FSHF, festa është festa. Ajo që ka bërë FSHF në gjykimin tim, është një mbyllje, një kurorëzimi që duhet bërë duke qënë se ne jemi të kualifikuar tashmë. Pa tjetër. Dhe kështu që dje çdo gjë, edhe sepse unë jam edhe pjesë e Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit, dhe di çfarë, po themi, investimi, qësa takime janë bërë për atë festë. Por duke ditur që një rezultat, po themi, në thonjë sa shkënjus, një barazim pa gola, da ishë në vefarore, duke ditur që jemi në temperatura shumë ulta, është në ndorë, duke ditur që gjysma e stadionit kishtë ardhë me fëmijët me vete, dhe po flisim për një fest që do fillon dhe në orën 23, 23 e 20, pra ishte diçka që edhe pritej.
Por patjetër që kur vjen po themi kur erdhën lojtarët, kur erdhi Silvinho, patjetër kishte një galvanizim të publikut, po shikoj edhe nëpërmjet pamjeve tuaj. Po, me motivet, ajo diçka e ansamblit, po ansambli. Motivet kombëtare patjetër. Ishte diçka fantastike, edhe atmosfera që stori Juliana Pasha. Ishte diçka e bukur, por thash në orare të tilla dhe ndoshta në temperatura të tilla është e vështirë që të bash. Një gol dhe pastaj do ishim duke komentuar fare këtë ne, vetëm për një. Jam i bindur për një gol dhe do ndryshonte komplet atmosfera. Por le të mbetemi te gjëja pozitive tek madje lojtarët kanë shkuar edhe në një klub nate për të festuar kualifikimin, sepse ishte një kërkesë e tyre personale që duke qenë se erdhëm në fund të një rrugtimi të tillë, të kemi edhe diçka nga Federata Shqiptare që e kalon për te, po. Një pyetje të shkurtër, se mua më bëri përshtypje edhe fakti bakënaqësisë së biletave, tani unë nuk dua të hy kësaj historisë, po duket plisat apo disa të tjerë që nuk ishin arritur të siguronin bileta, kishin gjallë një lloj reagimi, tani që Air Albania mbushet plot, që të gjithë ne po presim momentin edhe për të sjellë fëmijët atje, se është bërë trend, është i bukur, ka se çfarë ofron, po organizojmë shumë kompeticione të rëndësishme, Air Albania po ecën paralel edhe me rezultate, dhe kjo është një gjë shumë pozitive, po pastaj dëgjoni edhe këtë pjesën tjetër që kategoritë të caktuara, që ato tifozët që japin shpirtin dhe i ndjekin kudo, nuk kanë arritur të përfshihen. Nuk di çfarë ka ndodhur, më jep një opinion shkurtë për këtë, të lutem. E thatë shumë mirë. Pra stadiumi është një vend që tani është bërë edhe për familjar. Pra vin familjar, vin fëmijë, vin prindër, vin mosha e tretë, sepse sidomos me ecurinë e Shqipërisë, Shqipëria është kthyer në një brand shumë shumë pozitiv. Dhe, her pasere, unë nuk dua të hyj fare tek grupimet e tifozërive, ato kanë grupurin e vetë. Po, ata duan, shiko, në ndeshje të tilla, me ishur të paroje grupimet si tifozët kuqezin, që dje profesori 20 vjetori, o si plisat, si Ilirian Elit, pra janë grupimet të tilla që japin tempin do një ndeshje e cila ka nevoj për entuziasmin e publikut. Por nuk duhet të tejkalohet kur. Pra, në qoftë se kanë akte dhune, akte të tilla që shqetësojnë tifozin që ka në krah prindër me fëmijë, atëherë nuk kemi fare te kjo histori, është një temë tjetër. Prandaj duhet të dimë si të fillemi në stadiumet tona, e dimë shumë mirë që jemi një nga stadiumet që jemi vënë nga UEFA në hetim për ngjarjet që kanë ndodhur me Polonin Muzgaboj. Kështu që neve çdo veprim, çdo tifozërie na shikohet me lupë dhe mund të psonim ndonjë dënim tjetër që të mbyllim dyert e stadiumit për ndeshjet e tjera. Kështu që se pati thirrje në fakt, edhe për vetë përmbajtje përpara, për mënyrën e festimeve, kështu që ndoshta kjo vjen në kuadër të indicieve që mund të jenë konstatuar. Megjithatë, pano, u mbyll gjithçka mirë, ajo që ne mund të bëjmë është vetëm të japim zemër kombëtarës tonë, shpresojmë fort tek shansi, po mbi të gjitha edhe tek puna, edhe tek skemat që do të përdor trajneri dhe tek fryma që krijon pra në ekip. Pano, un po të falenderoj shumë që mu bashkove sot në këtë bisedë edhe miqësore me disa tonë ndryshe, se për hir të vërtetës dita ka nisur zjarr me urdhër arreste, me zhvillime të cilat na çojnë në ngjarje të tjera, kështu që edhe ne kemi nevojë her pas here për këtë ndërhyrjen. Faleminderit, ditë mbar, ishte kënaqësi.